Tek sa shënohen 6 vite nga vrasja i ardit Gjoklajt në Landfillin e Sharos, deputetet e Partiz Demokratike Belind Këllici dhe Ina Zhupa kanë nëri kujtuar në gjarjen e rënd duke bërë përgjeqës kre bashkja kumveliaj. Belind Këllici shkruan se Gjoklajt dhëtë ishte sot 23 vjeq nëse makineria korruptive e veliajt nuk dhëtë i bënd të të miturit viktimat të mafje së plehrave ndërsa të regon se i rio sakrifikon duke punuar në mes të mbeturinave për t'i bërbal sistemit kriminal të mbjetesës që u imponohet shqiptarve që në fëmjeri. Këllici në nënvizon se i ka dhën fjalën prindërve të gjoklajt se do të kërkoj drejtësi për birin e tyre duke bërfajtor kre bashkja që si pas ti mori jetën të riot dhe spakun që flembi dosjene zezë të erion veliajt edhe deputetja e përtis demokratike i në zhupa në përmjet një statusi në Facebook hedh akuza se ende nuk ka drejtësi për vdekje në të miturit. Zhupa shkruan se erditi do të kujtohet dhe kur nuk do të reshte derisa drejtësia të vjet në vend. Ajo soli në vëmendje edhe aferën korruptive duke në nënvizuar se lëndë fili i sharës, sot quet incinerator dhe në përmjet ti vion të kryet një krim tjetër ndaj qytetarve zhupa e cilëson si s'ken dy fishe krimi që vetëm drejtësia shqiptare nuk e shikon, dërsa shkruan se arditi ishte fatkeqi që donë të të mblith të pak para për librat e shkollës dhe gjeti vdekjen nga kushtet zero që bashkia lejon të të punohet në hundën e saj. Si pas zhupës, fajtorët janë me kostume dhe ende i qeverisin, ndërkohë që familia ende për drejtësi.